Javën e dytë 1-1 me Besën. Ndërkohë kapiteni Suat Lici përballë tij Nevil Dede. Është afruar dhe Sukaj, topi i devijuar pikërisht nga ana e Ervin Bulkut, mjaft i lëvizshëm gjatë këtyre minutave. Edhe një herë tjetër është Suat Lici për Draže Milic që është rrëzuar. Nevil Deda që pretendon edhe për një simulim duke kërkuar një karton të verdh për të. Sakt ndërhyrja e Radusinove që kërkohet pikërisht Skerdi Bejzade. Fish me topin e dhënë për Abraham. Edhe një tjetër Kameruna, si tashmë është Sajmir Patushi. Një pasim që nuk ka qenë i saktë pikërisht për Hamdi Salin. Nuk i kemi parë aktiv deri në këtë moment dy shkodranët e sulmit bardhë dhe blu, Salin dhe Sinani, dhe gjitha kjo shkon pikërisht për merit të skuadrës vendase, e cila deri në këtë moment po ushtron një pressing gati asfiksues, veçanërisht në gjysmën fushën e tyre, duke mos i dhënë mundësi që të lidhen pjesa tjetër e skuadrës me repartin e sulmit. Leandro Bejzade, një tjetër vendasit, Bejzade mban topin brenda vijës vizuese. Gjithnjë Skerdi Bejzade kujton aventurën e tij të dytë me skuadrën kuqe blu. Ervin Bulku me pasimin e dhënë për Vjoresin Sinanin. Fish tenton zhvendos lojën në krahun e kundërt, aty ku gjendet pikërisht Igli Almuça, arrin të mbajë topin brenda vijës vizuese. Igli Almuça shërben për Ervin Bulkun, por pranë tij ka ndryrë Suat Lici, ndaj të cilit ka ndryrë në mënyrë të gabuar. Ervin Bulku dhe Lici, dy futbollistë mjaft miq me njëri tjetrin, dhe kjo jo vetëm për faktin që kanë luajtur me të njëjtën skuadër, por edhe rrjedhoi edhe formimit të kapitenit kuqe blu. E shkojmë një tjetër, një shtyrje të Ervin Bulkut. Kemi ndërkohë një goditje dënimi në favor të skuadrës së Tiranës. Nevil Dede tenton një këmbënim, por e saktë ka qenë ndërhyrja pas Pannenstein. Dede fiton këtë duel, por në mënyrë të gabuar sipas gjyqtarit, i cili ka ndalur gjithçka duke sinjalizuar për një goditje dënimi. E shikojmë një tjetër këtë duel për cilin Nevil Dede ka protestuar. Lojë që është vendosur në krahun e djathtë, aty ku gjendet Franc Ahi, pranë tij Bejzade, gjithnjë Ahi. E saktë ndërhyrja e Abraham që vjet për një moment në zotrim të topit, megjithatë është Ahi që arrin fitoj një goditje dënimi mjaft ngulmues në krahun e djathtë deri në këtë moment. Franc Ahi, këtë që Ahi dhe Sukaj, dy lojtarë të cilët më së shumti aktivizohen në repartin e avancuar, dhe pikërisht Gjermani Schulze i ka vendosur në krahët e mesfushës si për treguar dhe prioritetin e lojës që ai ka në këtë mbrëmje. Minuta e 19, 0-0 rezultati, por shkodranët kanë një mundësi dënimi në krahun e djathtë të sulmit të tyre. Topi i dërguar në zonë dhe më pas është larguar nga mbrojtësit bardhë dhe blu. Te vija u vizuese goditje nga këndi. E dyta goditje nga këndi për skuadrën vendase ishte pikërisht Nevil Dede. 2-0 numri i goditjeve nga këndi për skuadrën vendase. Është zhvendosur pranë këndit braziliani Leandro. Topi i dërguar në zonë prej tij, ka një devijim nga lojtarët bardhë dhe blu të tashmë Vjoresin Sinani. E saktë kjo ndërhyrje, më pas një tjetër Leandro, topi dhënë të zonë, mundësi për skuadrën në shkodrane. Suat Lici i reziston një ndërhyrje të Ervin Bulkut dhe lojë që është vendosur në krahun e kundërt. Tjetër mundësi për skuadrën vendase, dhe një tjetër Ahi ka ndërhyrë Abraham, tjetër goditje nga këndi. Minuta të mira për skuadrën vendase. Tirana, cila në asnjë moment nuk po tregon forcën e saj, nuk po respekton emrin e saj. Leandro, topi dërguar në zonë, më pas